Memoriali ku prej neshtrat e mitat frashrit pran liçenit artificial në Tiran është shkatruar dhe dhunuar përmes akteve të dhunshme. Pamjet e trishta tregoni busin e intelektualit dhe patriotit mitat frashri prëzuar për tokë, ndërsa duke edhe plaka e mermerit e thyrë për shkak të goditjeve të forta. Ngjarja e shumtuar ka shkaktuar indinjat, ndërkohë dikush është kujdesur të ambuloj plakën e shkatruar sa po fakti u bë publik. I menjeshëm ka që reagimi historianit të njohur Ram Butka, i cili për Report TV tha se dhunimi i memorialit të mitat frashërit është atentat ndaj kulturës shqiptare, duke theksuar se ky akt është produkt i forcave të errta enveriste. Të dhunosh varrin e tij, të trazosh eshtrat e tij nuk është një vepër shqiptare. Sepse shqiptari e ka nderuar dhe e nderon kodin e vdekjes, por edhe të pavdekësisë. Janë forcat e errta që mundohen të dhunojnë kulturën dhe të sjellin destabilizim. Shteti duhet ta qartësoj këtë gjë për t'i vënë përpara përgjegjësisë këta dhunues të kulturës shqiptare. Memoriali mitat frashrit u vendos krah vëllezërve frashëri te kodrat e liçenit artificial në një ceremoni të veçantë në 12 tetor të vitit 2008. Busi vendos mbi memorial është vepër e skulptorit Agim Rada. Eshtrat e mitat frashrit, një nga intelektualët dhe aktivistët më në zë të çështjes kombëtare, në nënshkrues i deklaratës së pavarësisë së Shqipërisë, u sollna dhe nga New Yorku në vitin 2008, pas shumë polemikave dhe akuzave se ai ka qenë bashkëpunëtor i pushtuesve gjatë luftës së dytë botërore. Mitat frashëri lindi në Janin në vitin 1880 dhe u nda nga jeta në vitin 1929 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.